ka shgati Dardan Xhaka e ka dhënë fishtimin e parë. Kosovës Azrulla e perfekt e pasim drejt Aliut, shojma ka pozicion jashtë dy e Lohi nuk ka flamur të ngritur Aliu, provon goditjen, 0-1, nuk pranohet goli. Malishevës për flamurin e ngritur, këto e në pamjet, ky ishte pasimi, shojm, është pozicion jashtë Lohi, e shojm, edhe konfirmimin nga dhoma e varit, etnik Bruti, futën në zonë Bruti, provon të majtën, jashkon, ta marë avantajin. Malisheva, qajm, jen arkimi i largoditja, super Azi Hamza, qfar priti nga Kenan Azi Hamza, transversalja. Tuk Azini e shajm, mirë këto lëvizje, perfekt, edhe njerë tjetër aksioni, Malisheva sa liu shtylla dhe jashtë, 13-3. Shtyle skuadrën Mysafire, Duka Gjini janë një pasimi mirë Mërlaku, ka bënë në momente dhe fundit. Finale, Bruti, me ndurim hoti, me njerë pasimi drejt Aliut është mjafti mirë, shini mundësin goditja, arrin të shënoj, skuadra e Malisheves me Arlind Veliun, pa kaluar ras, 30 sekonda në pjesën e dytë. Shënon Malisheva, sa lehtë gjeti golin në pjesën e dytë. Në të parën nuk qethën për ta me gjithë raset e krijuara. Krejtësisht i harruar. Ishte aty Veliu që erdhi shpejt në zonën e Dukagjinit për... Pasimi te Mërlaku, Morina Bukur, ja mundësia Marsley Santos, goditja! Çfarë pritje nga Flamur Gashi që mendimin e shtyllës. Ja më on golin Marsley Santos. Në arkimi, lartë goditja, tronditë transversalja e Malishevës, petët 0-1, në ryrë e palijor në fazën e Zylfiu, sa në njërën kraja ashtu në tjetin Mërlaku, qëfar mundësia Mërlaku, Marsley në fund Gashi, i ndalë qëtë dy, peta dhe të shkojnë më aksionet gjatë. Azdrolaj, Samir e ka parë Pirën, ja mundësia, arë për Pira jashtë, është një devim vendimtar. Rish Malisheva, ishte Mërlaku. Një narkimi nga këndi i lartë, Marsley me kokë, nuk e ka larguar mira situatë. Kërkojmë penalti, këtu Mysafiret Loja, po vjo në asë një reagim ka Qaka. Zylfiu, në duel me Veliun sërri. Feka më duket, këto janë pamjet. Pas goditës me kokë të vitijës. Zylfiu, heziton të kombinoj sërisht, të mbyllë kombinimin e dyfisht me Dalkun, Hugo, arkimi i lartë, në ziri, shtylla, shpëton. Transversalja Malishevës në pjesën e dytë, shojmë arkimin e Hugos, kjo goditje e në zirit për Morinën, ka apsira për Dukagjinin, pasimi shpejt të Mërlaku, mundësi për vendës e Daltin Mërlaku, në duel me Veliun, Mërlaku, Mërlaku, goditja ti, super Gashi. Portieri Malishevës, shmendët Ali Rifa, shmendët me reagimin e Zogaj që e umbi topin atë, sheni levizjet qetsine. Ju më meritorët në rrasë se arrin Malisheva të largot me 3 pik. Marsley, ja mundësia, shojmë goditja, blokot, kërkojmë penalti i vendësit. Thot Qaka se duhet të presim, qka ndodhe aty në zonën e Malishevës, të lovi. Nuk ka më ko për asë që fiton Malisheva për erë të parë në Superliga Dukagjinit.